Eu vă las și am tu sapramentul acolo. Ia, ia, te zi, dă-mă așa. Una? Eu mă. Ha. Aici, bani e në zemër. A, ma shta që s'po ta fustu e për kështë. A, po bre, po bre, shumë të qysh. Po de, ca jo? Uf, shkurt, shemi lot, shkurt. Qike, jene, mo, nëse të ti dashurën, qika jene. E për dhe djollin. A, i fëmijt i ka me ju, mosh. Qysh? Fëmijt me ju i ka në mosh. Qa? Së në gjimi, jada. Së të kësh? Qa është me ato? A i ka fëmijt me ju në mosh. A në dhe këna baj bërë, e? A në dhe? A në dhe ta është në asë nërë mja hiqë, a dhe një miro kanë tërë. I miro kanë, po dhe i bukur në kanë, qa me bota. Qa shmi thoni keq, a? Mi thoni keq djolet, edhe për ty kom thonë arditi i bukur është, veç për mu nuk është arditi. Qire, hej, qika që kom? Si edhe që shiko arditi, nuk është për mu, a i bukur je. Në ato s'ta kom hekat, si e i bukur, ama kështu në sjedhje të kështu mu s'po më pëlqen. Po e di, kështu ka sjedhët, kështu ofendon këtu e kështu jullë po është njerëzit. Kështu, au! Po de? Kështu de? Dhe se fol për mu, se këta se kom hek. Bani t'fala, nënënënënë, bani t'fala, nëse fol për mu. Sa ki shkurt? Bani t'fala. Shikus të ndëruar, arditi është një djallë shumë i bukur, i heshëm është kështu me pomje. A për dikon tjetër është? Jo, kështë nuk për dikon jashtë është është. Nuk për thonë dishka për dishka keqë. Adin, më se mërë kështo? Jo, jo, kërkujtë fëtëm nga masteje, po... Adin... Pishe e më ragin më tua. Nëse fëll për mu, bani, bani, bani... Noten. Shimja, papa. Tëni! Kazë, më sërë mi thonë me vëtu për një veçë. Tëni! Papa, votonë në El Medinën edhe shkurtën se janë zërë. Në zërë? Falë, n Dike ka të shef shkurten me majtë. Shikus të ndëruar, vëtën e Elmedinë, së në dimi thikë kunga me kry. Tongë, i dua shumë. Nëse të një me patë të thikë kunga me kry. Njerës, nëse të një me patë që ishë është njerës e kumë në ngëllë. Se po të njësë. Mësë pëckoj i shkret. Ka pa i shkurt! Ka! Pa jo, pa. Gjë, gjë. A bërë ma? A? A, ma ku da? Era nero che zigli. Nero che zigli. Non ti fa posto. Sleio, sleio. Sleio, sleio. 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 Sleio.